Mësa me shkruajt e lexo pa mu, po... Po edhe si kur mos fitosh, unë e kom parandini që do të shpërblehet, si do se... Po, thua. Po, po. Nuk e di, nuk e di, që am pret jashtë, nuk e di. Ose, nuk e di, jo, po. Do ishe bukur për zotin, më na ishte mare. Besoj se s'do ketë ne i gjo. Por deri sa është hotel, hotel shkojnë edhe fëmi. Sa bukur do ishe. Po, në zjerë madhe në gosës time. Me a gosë i me këtu i... Ja, jetë bë për vete. A, zot, në ka marrë madhe. Unë e tani si disi janë regullet, po... Në ka marrë madhe. E ka menu këtë që. Si do, si do. Kjo është gjetje gjeniale që kanë bërë këto produksionin. Pra ne duhet me e bërë sa më shpejt atë me ashtu. Për zotin. Unë mundohë me mos me ndu. Unë për na i flasë gjithë ditën, se me, po me ndova unë. Ka fidu goca klasën e parë. Edhe unë s'jam aty. Për zotin, mikën bedla. Thash duhet ta kem trunin për herë plot, se po me ndova unë jashtë. Nuk doroj. Nuk doroj. Mësa me shkrujt e lexu pa mu, po... Pra një du të afitojt që kjo sakrificat paktën në një më për diqka, të më shpërblej për diqka. Për zotin. Po edhe si kur mos fitosh, unë e kom parandini që do të shpërblejt, si do se... Po, thua. Po, po. Nuk e di, nuk e di, që am pret jashtë, nuk e di. Nuk e di. Nuk e di. Ma kesh përse jo. Ma kesh. Nuk e di. O, zot, o, zot, o, zot. Vështirë, vështirë, për na që jena prindër është vështirë. Shumë. Është vështirë. Kena lonë shumë. Kena lonë shumë. Më besa që kam lonë shumë jashtë. Shumë. Shumë në umbje. Shpresoj me vërta që t'jem mirë. Hajt, hajt. Që ka shumë ftohë sot, ja? Ujim, kapi kore indje. Zavend zbaba! Një troveç për ushqim, hajde. Sante... Qepen edhe hudrën nuk ka. Sante, a me bo ma zbaj unë, a me bo a mes me bo, që po thuish? Jem thu që atë... Edhe për njesë që po donin më njës. Edhe ti don! Unë thash forca gratë, pa hasë më të... Po mas më thujbe që dush se tani... A më thujbe ti me pyt. Oari ju im polar. Që që shtot? Bon që pysh. Oari ju im polar. A ne i thujt pëse duhet me pyt që hajnë. Ariu ime. Ola më ne avam dhe i dora dhe me kalon ka tjetër. Ariu, jasha, Ariu, jasha, Ariu, jasha, Sante, Sante, nuk hani mo, a? Sante, kismet, sa është mësu? Kismet. A dhe me avam dhe i dora dhe me kalon ka tjetër. Jasha, Adelaida, ku të shkoni gratë mija? A po vjen me pi cigare. A do me dhe i dora te, o vlo. Hajde, bro. Do video njoj. Bajmë qik aleancën tonë. Ajte njoj, njoj ti, se për njimet ku më lëntë. Aleancët e grave. Kujdes, a? Ka dal për me rolin të më suat. Me qa? Kujdes. Qyqe, kujdes, thot. Ok. Nuk hajë robë bakoma, jo? Ishta gjuj një. Rishje se nuk hajë robë bakoma. Oh, zot e male. Qyqe. Ma robë. Qyke bëjë bukur, sot rinis. Jo, gatë ka gjithë kënë nuër. Qartë. Gatë ka gjithë kënë nuër. Në urë fuatë? Tu u lyba, po, dritë. Je ly. I këm ly me lakë para se me ardhë dhe më dukën si kërmi post pas, ta ne këta është lakë.